Do të jemi bashkë në këtë hapësirë informative, dashur shikues, unë jam Doneta Progne. SPAK ka dhënë pretendën për Alfred Belerin, kryebashkiakun e zgjedhur të Himarës që nuk ka arritur të betohet asnjëherë në këtë pozicion, ndërsa në lidhje të drejtë për drejtë kam kolegun Armand Bajrami për të na treguar gjithë detajet për këtë proces. Përshëndes Armand, çfarë kërkoi SPAK sot dhe cili ishte reagimi i zotit Beleri? Loneta Prokuroria e Posaçme SPAK tha sot fjalën e saj të fundit sa i përket akuzës së ngritur prej saj kundër kryebashkiakut të zgjedhur por të pamandatuar të Himarës Alfred Beleri. Sipas prokurisë posaçme, në përfundim të gjykimit disa mujor të Alfred Belerit ditën e sotme prej saj ju kërkua gjykatës deklarimi i fajshëm i tij për akuzën e korrupsionit në zgjedhje kryer në bashkëpunim dhe dënimin e tij me 2 vjet e 6 muaj burg. Ndërsa për të bashkëpandehurin Alfred Belerit në këtë çështje Pandeli Kokaveshi, i cili është hetuar pa një mas shtrënguese sigurie për shkak të problemeve shëndetësore që ka, u kërkua një dënim me 2 vite burg, por sërish me motivin e problemeve shëndetësore që i pandehuri Kokaveshi ka, u kërkua pezullimi i vuajtjes së dënimit me burg, pra ai nuk do të shkojë në qeli, por do të qëndrojë sipas kërkesës së prokurorisë në shërbim prove për një periudhë prej 4 vitesh. Prokuroria posaçme përmes dy prokurorëve në këtë çështje ishte prokurori Adnan Xholia, i cili rindërtoi edhe një herë Loneta para gjykatës, para tre gjyqtarëve të posaçëm, edhe një herë akuzën dhe dyshimet e ngritura prej saj të pretenduara si të bazuara dhe të provuara në prova dhe fakte konkrete se Alfred Beleri në cilësin e kandidatit për kryebashkiak të Himarës kishte kryer korrupsion në zgjedhje duke premtuar, por dhe duke ofruar para në shkëmbim të votave të sigurta. Në thelbin e akuzës ngritur nga prokuroria ishte dëshmitari Arsen Rama, i cili pranoi të bashkëpunoj me policinë dhe prokurorinë e Vlorës për dokumentimin e kësaj afere pra e korrupsionit në zgjedhje të kryer nga Alfred Beleri, ku si pas prokurisë posaçme rezultoi e provuar se është takuar Alfred Beleri, ka pasur takime në datën 10 maj, vetëm 4 ditë para zgjedhjeve të 14 maj të vitit të shkuar, ka pasur takime personale, takime fizike me Arsen Ramon, ku kanë folur pra për një listë të sigurt me 13 persona, ofrimin e një liste me 13 votues, kundrejt të cilve do të paguhej, do të jepeshin shumë parash nga 50.000 lekë të vjetra për çdo votues dhe 300 euro për vetë dëshmitarin Arsen Rama. Sipas prokurisë posaçme rezultojnë të provuara takimet e Alfred Belerit me Arsen Ramën, por njëkohësisht komunikimet telefonike mes të dyve, koordinimi mes të dyve për të takuar më pas me Pandeli Kokaveshin, pasi në disa raste, siç e citoi prokurori Xholi, Alfred Beleri thoshte që unë nuk merrem me këto punë, por do të flasësh me Pandeli Kokaveshin, duke u nënkuptuar nga ana e prokurorit që bëi fjalë për dhënien e parave. Dhe po sipas prokurisë posaçme rezulton e provuar se një shumë prej 40.000 lekësh të rinj, 400.000 lekë të vjetër i janë dhënë dëshmitarit Arsen Rama në këmbim të 8 votave të një liste me 8 emra, 8 votave të sigurta, të cilat para që janë dhënë në tualetin e një bari në bregdetin e Potamit. Në lidhje me këto akuza dhe me pretendimin se ishte e provuar se Alfred Beleri ka konsumuar të gjithë elementet e veprës penale të korrupsionit në zgjedhje kryer në bashkëpunim, prokuroria kërkoi edhe dënimin e tij me 2 vjet e 6 muaj burg, dënim nga i cili ai nuk përfiton asnjë ulje, pasi procesi ndaj Alfred Belerit në gjykatën e posaçme është zhvilluar me procedurë të zakonshme dhe si e tillë nuk ky lloj gjykimi nuk e ofron atij në asnjë lloj ulje të dënimit. Për të përgjigjur pyetjes tuaj se si reagoi Alfred Beleri, ai nuk pati në fakt ndonjë reagim të dukshëm në sallën e gjyqit, qëndroi i qetë në momentin që prokurorët e prokurisë posaçme kërkuan deklarimin e fajshëm të tij dhe dënimin me 2 vjet e 6 muaj burg. Nga ana tjetër pati një reagim në dalje edhe nga avokati i Belerit. Na bëj një përmbledhje të shkurtër që më pas mund ta ndjekim edhe deklaratën se çfarë tha.
Ishte avokati Gjeni Gjuzari, i vetmi cili përfaqësoi Alfred Belerin ditën e sotme në sallën e gjyqit. Sipas avokatit, akuza ishte e paqënd, qëndrim fakt që është mbajtur në vimësi prej tij, por edhe vet Alfred Belerit në sallën e gjyqit, i cili qen kryetherës e ka konsideruar si politike këtë çështje ndaj tij. Avokati pretendoi se nuk ka asnjë provë se gjithë procesi është indikuar politikisht dhe se është i montuar dhe pa prova dhe fakte konkrete. Sipas avokatit, përpos pretendimeve të ngritura nga ana e prokurorisë, e cila duhet theksojmë nga ana tjetër që ka sekuestruar një total prej 40.000 lekësh që pretendohet të jenë dhënë nga Pandeliku Kaveshi Arsen Ramës, dëshmitarit Arsen Rama, avokati pretendoi se prokuroria nuk ka paraqitur një provë konkrete, nuk ka paraqitur ndonë se janë bërë vëzhgime në terren, nuk paraqiti një fotografi të Arsen Ramës në këto takime dhe duke pretenduar se e gjithë çështja ndaj klientit i Alfred Beleri është e ndikuar politikisht dhe po ashtu e montuar dhe me aktet falsifikuara. E ndjekim avokatin Armand dhe më pas kthehemi sërish bashkë për ditur se si do vijojë ky proces. Është turpshme, e pritshme, si që akuzoj edhe Zoti Beleri në fillim të fjales vetë gjukatën, gjukata është totalisht në vëmendjen e prokurorisë, çfarë flet prokuroria. Spranoi aktet e ekspertimit, nuk solli një pajisje. Nuk kishim një foto të Arsenit, mirë Beleri. Arseni, nuk kemi një foto, si ka mundësi që nuk gjendet Arseni një foto. Kemi me mira foto të tjera të banorëve të Tiranës, janë përgjuar në mënyrë paligjshme, por nuk kemi një foto të Arsenit, që është subjekti kryesor në urdhën e prokurorit për ndjekje. Ka qenë kjo deklaratë e avokatit për gazetarët. Armand, tani kur do të bëhet mbrojtja, si vijon procesi? Loneta, më herët do doja të theksoja faktin që Zoti Beleri përpara se të dëgjonte konkluzionet përfundimtare të prokurorëve të SPAK lidhur me akuzën ndaj tij, pati një deklarim të lirë në sallën e gjyqit, ku edhe një herë drejtoi gishtin e akuzës ndaj prokurorisë, por kryesisht ndaj gjykatës posaçme, duke e cilësuar trupin gjykuese si të njanshme, duke u drejtuar me ju drejtuesit të seancës gjyqtarit Erion Çela, duke i pretenduar ata si gjyqtarë të njëanshëm në procesin ndaj tij, pasi sipas Alfred Belerit në vimësi gjykata e posaçme ka refuzuar të gjitha kërkesat procedurale të bëra nga Alfred Beleri dhe po sipas tij gjykata e posaçme në çështjen ndaj tij kishte vepruar në mënyrë jo vetëm të njëanshme, por edhe të kundërlishme dhe të ndikuar nga kryeministri i vendit Edi Rama. Pasi, si pas Alfred Belerit, dua ta citoj, a i tha gjukatës duke thënë që për ju nuk është e rëndësishme dhënja drejtësis, por zbatimi i urdrave të kryeministrit për mbajtjen peng të bashkisë Himarës. Dhe madje, ngjalli edhe një reagim nga titula, nga drejtuesi i seancës, së gjyqtari Erion Çela, i cili në përfundim të seancës, i pohoj edhe njerë Alfred Belerit duke saktësuar, se ndonë se mu drejtuat me ju, në pretendimet tuaja, dua ta theksoj të gjyqtari Çela se çdo vendimarrje marrë në këtë proces nuk është një vendimarrje personale e Erion Çelës si gjyqtar, por është një vendimarrje e gjykatës së posaçme që në këtë proces përfaqësohet nga një treshe gjyqtarës dhe se çdo vendimarrje është një vendimarrje kolegjale dhe një vendimarrje tre anëtarëshe. Ndërkohë që sa i takon vijimet të këtij procesi me kërkesë të avokatit mbrojtës Alfred Belerit, gjykata i dha disa ditë kohë për të përgatitur konkluzionet e mbrojtjes dhe kjo seancë radhës ku do të dëgjohen në sallën e gjyqit konkluzionet përfundimtare të vet Alfred Belerit, por edhe të avokatëve të tij mbrojtës në lidhje me akuzat me akuzën e ngritur kundër tij, do të jetë në datën 28 shkurt në orën 14:30 minuta. Edhe një pyetje të fundit Armand, përpara se të jepej pretenca, situata nuk ka qenë e qetë përpara ambienteve të SPAK. Çfarë ka ndodhur? Duhet theksuar që ky proces në vimësi ka pasur një interes të lartë edhe nga mbështetësit e Zotit Belerit, të cilët kanë populluar sallën e tij, thuajse në gjitha seancat e këtij procesi, salla nr. 1 e gjykatës posaçme, salla më e madhe në kapacitetin e mbajtjes publikut, ka qenë thuajse plotë për plot, kjo jo vetëm me përfaqësues të mediave, por edhe me mbështetës të shumtë të vet Alfred Belerit, përfshi edhe antar të trupit diplomatik të shtetit grek në Tiranë.
Tiranë, në vijimësi ka qenë prezente ambasadorja greke në Tiranë, e cila e ka ndjekur thuajse në gjitha seancat e procesit. Në ditën e sotme nuk ishte ambasadorja Kamici, por ishte një tjetër përfaqësues i trupit diplomatik të Athinës zyrtare në Tiranë, por në hyrje të seancës, siç janë shënuar edhe në seanca të tjera, ku në të paktën një nga seancat e kaluara u qellua me vezë zoti Vangjel Dule, drejtuesi i PBDN-s në Shqipëri, ditën e sotme në hyrje të zotit Dule në ambientet e gjykatës pati si disa thirrje kundër tij nga tre aktivistë, tre qytetarë cilët pretenduan që ishin aktivistë të çështjes kombëtare sipas tyre, dhe po ashtu ata paralajmëruan se do të dishnin në mënyrë simbolike një flamur të vorjo e pirit para gjykatës posaçme. Nuk u lejuan në fakt ta kryenin këtë veprim, pasi erdhën disa punonjës policisë dhe i shoqëruan ata. Armand, faleminderit për gjitha detajet që përcollet lidhur me këtë çështje.